Presidenti i Partisë së Lirisë Ilir Meta ka marrë pjesë në një aktivitet të Institutit Ndërkombëtar për Studime të Lindjes së Mesme dhe Ballkanit në Ljubljan. Në fjalën e tij, Meta u shpreh se Shqipëria dhe Serbia drejtohen nga dy autokratë. Sipas tij, dy vendet kanë një model atë të vjedhjes së zgjedhjeve dhe krijimi të një oligarkie dhe përqendrimi të pushteteve. Kjo në Shqipëri, sipas presidentit të Partisë së Lirisë, ka sjell largimin e 1/3 së shqiptarëve. Dyshja autokrate e Shqipërisë dhe Serbisë, Rama dhe Vučić, të cilët duket se kanë magjepsur shumë në perëndim, shpesh kanalizojnë energjinë e bashkëpunimit rajonal në drejtim të gabuar, planet e tmerrshme për shkëmbimin e territorit, modelet e bashkëpunimit si Ballkani i Hapur, që sfidojnë proceset e drejtuara nga Bashkimi Evropian si procesi i Berlinit, kanë shpërdoruar këtë energji dhe kanë zgjatur procesin e integrimit në Bashkimin Evropian. Meta shpalosi edhe 5 prioritetet e Partisë së Lirisë, të cilat sipas tij do të nxjerrin Shqipërinë nga situata ku është aktualisht. Synimi kryesor, tha ai, është Shqipëria 4 milion banor. Në planin vendas kemi 5 prioritetet kryesore. Qëllimi ynë është arritja e objektivit të rritjes së popullsisë së Shqipërisë me më shumë se 4 milion shqiptar. Specifikisht, 5 prioritetet janë: ndalimi i shpopullimit, rritja e pensioneve dhe pagave, investimet në arsim dhe kapitalin njerëzor, zhvillimi i bujqësisë dhe ushqimit me qëllim uljen e kostove të jetesës, transformimi i modelit ekonomik të vendit për të kthyer Shqipërinë në një vend eksportues. Presidenti i Partisë së Lirisë ka komentuar edhe procesin gjyqësor ndaj liderit të opozitës Sali Berisha, duke cilësuar atë si një proces politik. Ajo që ka ndodhur me Berishën është një çmenduri. Kemi të bëjmë një proces politik dhe ndalimi i tij është tërësisht politik pas një provë, por mbështetur vetëm mbi propagandë. Ai është ndalur sepse ka denoncuar çdo ditë energjikisht korrupsionin e qeverisë dhe ka kundërshtuar energjikisht ndryshimin e kufive të Kosovës, një projekt që është mbështetur nga Edi Rama. Sipas Metës, Shqipëria duhet të rrisë të ardhurat duke luftuar evazionin dhe korrupsionin, për të çuar të ardhurat në nivele mesatare të rajonit.